Arabia Saudite do të bëjë reduktime të forta të prodhimit të naftës në Korrik si pjesë e një marrëveshje të OPEC Plus për kufizimin e prodhimit, pasi grupi përballet me çmime të larta të naftës dhe një tepris të ofertës. Ministri Saudit i Energjisë Princi Abdulaziz tha se ulja prej 1 milion fuqi në ditë nga Riadi mund të zgjatet për tej Korrikut nëse do të jetë nevojshme. OPEC Plus, i cili grupon organizatën e vendeve eksportuese të naftës dhe aleatët të udhëhequr nga Rusia, arriti një marrëveshje për politikën e prodhimit pas 7 orë bisedimesh dhe vendosi të reduktojë objektivat e prodhimit të përgjithshëm nga viti 2024 me një total të mëtejshëm prej 1.4 milion fuqi në ditë. Që kur pushtimi rus i Ukrainës filloi në shkurt të vitit të kaluar, vendet perëndimore kanë akuzuar OPEC për manipulimin e çmimeve të naftës dhe minimin e ekonomisë globale përmes kostove të larta të energjisë. Perëndimi gjithashtu ka akuzuar OPEC se është në anën e Rusisë. Zërat të brendshëm në këtë organizat kanë thënë se printimi i parave nga perëndimi gjatë dekadës së fundit kanë nxitur inflacionin dhe ka detyruar vendet prodhuese të naftës të veprojnë për të ruajtur vlerën e eksportit të tyre kryesor. Analistët thanë se vendimi OPEC Plus dërgoi një sinjal të qartë se grupi ishte i gatshëm të mbështesë çmimet dhe të përpiqej të pengonte spekulatorët. Përveç zgjatjes së shkurtimeve ekzistuese të OPEC Plus prej 3.66 milion fuqi në ditë, grupi gjithashtu ra dakord të reduktojë objektivat e prodhimit të përgjithshëm nga janari 2024 me 1.4 milion fuqi të tjera në ditë, kundrejt objektivave aktual në një total prej 20.46 milion fuqi në ditë. Megjithatë, shumë nga këto reduktime nuk do të jenë reale pasi grupi uli objektivat për Rusinë, Nigerinë dhe Angolën për t'i sjellë ato në përputhje me nivelet e tyre aktuale të prodhimit. Në të kundërt, Emiratet e Bashkuara Arabe u lejuan të rrisin prodhimin. OPEC Plus pompon rreth 40% të naftës së papërpunuar në botë, që do të thotë se vendimet e tij politike mund të kenë një ndikim të madh në çmimet e naftës. OPEC Plus aktualisht zbaton një ulje prej 2 milion fuqi në ditë të rënd dakord vitin e kaluar dhe që arrin në 2% të kërkesës globale. Në prill ora dakord gjithashtu për një reduktim vullnetar të papritur prej 1.6 milion fuqi në ditë, që hyri në fuqi në maj deri në fund të 2023-shit. Arabia Saudite tha se do të zgjas pjesën e saj të reduktimeve vullnetare prej 0.5 milion fuqi në ditë deri në vitin 2024. Nuk ishte e qartë nëse ulja e Korrikut për 1 milion fuqi ishte mbi 500.000 fuqi në ditë, apo kjo e fundit do të përfshihej në reduktimin e Korrikut.